Mirlin Daku vazhdon të jetë një nga emrat më të përfolur në futbollin rus. Edhe pse shënoi golin e vetëm të Rubin Kazanit në humbjen 3-1 ndaj Krasnodarit në javën e parë të Premier Ligës ruse, sulmuesi shqiptar është bërë objekt kritikash të forta nga analistët, ndërsa paralelisht vazhdon të përmendet si një objektiv i mundshëm i Spartakut i Moskës. Agjenti dhe eksperti i njohur rus, Timur Gurtskaja, ka bërë një nga deklaratat më të bujshme të ditëve të fundit, duke kërkuar publikisht që Rubin Kazani të mos humbas kohë dhe ta shes Mirlin Dakun përpara mbylljes së afatit kalimtar. Komentet e tij erdhën pas ndeshjes së javës së parë të kampionatit rus, ku Rubini u mposht në shtëpi me rezultatin 3-1 nga kampioni në fuqi, Krasnodari. Daku realizoi golin e vetëm të skuadrës së tij, por kjo nuk mjaftoi që Gurtskaja të ndryshonte mendimin për paraqitjen e sulmuesit shqiptar. Sipas tij, Daku po luan vetëm për interesat personale dhe për të rritur vlerën e tij në merkato, duke lënë në plan të dytë objektivat e skuadrës. Rubini duhet ta shes menjëherë Dakun para 9 shtatorit. Ai po luan vetëm për t'u shitur, mendon vetëm për statistikat e tij dhe nuk i intereson rezultati i ekipit. Nuk luan në pasim dhe është i fokusuar vetëm te shifrat personale. Nëse nuk e shesin deri më 9 shtator, më 10 shtator do të dëmtohet dhe do të rikthehet vetëm vitin tjetër, u shpreh Gurtskaja në media. Deklarata e tij ka bërë jehon në mediat sportive ruse, duke hapur debat mbi të ardhmen e sulmuesit shqiptar. Megjithatë, kritikat bien në kontrast me kontributin e Dakut, i cili vazhdon të jetë pika kryesore e repartit ofensiv të Rubinit dhe një nga lojtarët më vendimtar të ekipit në sezonet e fundit. Në muajt e fundit, emri i Dakut është lidhur vazhdimisht me një largim nga Rubini. Mediat ruse kanë raportuar për interesim nga Lokomotiva e Moskës dhe CSKA-ja e Moskës, ndërsa familja e futbollistit ka mohuar se ka pasur oferta konkrete, duke theksuar se lojtari është i fokusuar te Rubini. Ndërkohë që debatet për të ardhmen e Dakut vazhdojnë, një tjetër zë i njohur i futbollit rus ka dalë në mbështetje të sulmuesit shqiptar. Ish futbollisti i Spartakut të Moskës, Aleksandar Lipko, beson se 28 vjeçari do të ishte një përforcim shumë i rëndësishëm për klubin kryeqytetas, i cili vazhdon të kërkojë një sulmues të besueshëm për sezonin e ri. Sipas Lipkos, Spartaku ka nevojë për një futbollist që garanton gola dhe që e njeh tashmë kampionatin rus, ndërsa Daku i plotson të gjitha këto kritere. Më pëlqen mënyra se si luan Daku. Ai është një sulmues cilësor, tashmë është përshtatur me futbollin rus dhe shënon vazhdimisht. Do ta ndihmonte Spartakun, deklaroi Lipko për Match TV. Ish mbrojtësi shtoi se Spartaku nuk duhet të bëjë blerje vetëm për të shtuar numrin e lojtarëve në skuadër, por të afrojë futbollistë që sjellin vërtet ndryshim, duke e konsideruar Dakun një prej tyre. Sulmuesi i kombëtares vazhdon të jetë një nga emrat më të vlerësuar në Premier Ligën ruse, fal paraqitjeve të tij me Rubin Kazanin. Ai ka shënuar 37 gola dhe ka dhënë 13 asistime në 92 ndeshje me klubin rus, statistika që kanë bërë disa skuadra të mëdha të monitorojnë situatën e tij. Me merkaton ende të hapur, mbetet për të parë nëse Rubini do të rezistojë interesimit për sulmuesin shqiptar, apo nëse vera e vitit 2026 do të shënojë fundin e aventurës së Mirlin Dakut në Kazan. Arion Ibrahimović është talenti shqiptar i Bayern Munichut. Mesfushori 20 vjeçar po stërvitet me ekipin e parë, ndërsa edhe po jep përshtypje pozitive. Më parë ishte trajneri i Heidenheim, Frank Schmid, që i thuri elozhe. Unë mund të gjykoj vetëm periudhën që Arion kaloi me ne dhe sa të kënaqur ishim me paraqitjet e tij. Ai është ende një lojtar i ri, që sezonin e kaluar hodhi hapat e parë të rëndësishëm dhe të qëndrueshëm në Bundesliga. Mjafton të kujtonin ndeshjen në Munich, 3 javë para fundit të kampionatit. Nëse e pat atë që prodhoi në fusha të ditë, mund të shihnit potencialin e tij dhe të besonit se ai është vetëm në fillimin e karrierës. Ai ka ende mundësi të bëjë hapa gjigant përpara, por ka edhe shumë për të mësuar. Jam i bindur se mund të arrijë këtë në ambientin e Bayernit, por asgjë nuk do t'i vijë automatikisht, u shpreh trajneri i Heidenheim. Ndërkohë Ibrahimović është fokusuar me biçikletë bashkë me Nathaniel Braun, bashkë shikohen si shok të ngushtë të Bayernit. Ibrahimović po pret ftesën e ekipit të parë të Gjermanisë. Kosova ndërkohë mbetet përpara Shqipërisë për të përfituar shërbimet e tij. Nuk ka asnjë mundësi që Christian Aslani të mbetet tek Interi. Të paktën kështu është raportuar, duke shtuar se klubi e ka komunikuar vendimin te mesfushori dhe përfaqësuesit e tij. Menjëherë pas këtij lajmi, tregohet Sassuolo që po avancon drejt mesfushorit të kombëtares. Klubi i Serie A mbetet në negociata dhe zhvillime të reja priten në vazhdim. Interi kërkon rreth 10 milion euro. Kjo është pengesa më e madhe, që mund të shtyjë edhe drejt një huazimi tjetër.
Aslani u huazua 2 herë gjatë edicionit kaluar, fillimisht te Torino dhe më pas te Beşiktashi. Adi Kurti është zyrtarizuar nga Cerignola në Serinë C italiane. Ky është vendimi i Hellas Veronas që vendosi ta huazonte për më tepër minutat e Ternana gjatë sezonit kaluar. Kurti është qendërmbrojtës dhe bën pjesë te kombëtarja U21. I gjatë 1,94 m, futbollisti i lindur në Elbasan debutoi me ekipin e parë të Veronës gjatë edicionit kaluar. Bëhe fjalë për ndeshje kupe. Më pas luajti me Ternanon si i huazuar, pikërisht në Serinë C, aty ku tashmë i është bashkuar Cerignolas. Për 20 vjeçarin ekziston mundësia e blerjes së kartonit nga Cerignola. Megjithatë, Verona ka ruajtur edhe një opsion po ashtu për blerje të Kurtit, nëse Cerignola vendos ta mbajë pas përfundimit të sezonit. Armando Broja është një nga dëshirat e Lazios në këtë mercato vere. Këto janë raportimet e fundit nga Italia, që tregojnë se 2 herë kampionët e Serie A po punojnë për këtë transferim. Broja nuk luajti në miqësoren e fundit ndaj Ajaxit, ndërsa trajneri i Burnleyt konfirmoi dëmtimin e tij. Për Lazion do të ishte një transferim në formë huazimi, por pa detyrim blerje. 24 vjeçari më parë është treguar në listën e dëshirave të drejtorit sportiv të Lazios. Mariano Fabiani, pasues i Iglitares të Lazio, nuk arrente ta konkretizonte si pistë për shkak të detajeve financiare. Broja është ende në kohë për kthesën e madhe, dhe për të duket se duhet të largohet nga Anglia. E ardhmja e Marash Kumbullës te Roma vijon të jetë e paqartë. Mbrojtësi shqiptar nuk mban pjesë në planet e trajnerit Gianpiero Gasperini për sezonin e ri, dhe klubi italian po shqyrton mundësinë e largimit të tij gjatë merkatës së verës. Sipas mediave italiane, Roma po punon për të riorganizuar repartin e mbrojtjes dhe Kumbulla është një nga lojtarët që mund të largohet. Për 25 vjeçarin ka interes nga La Liga. Rayo Vallecano është një nga klubet që po ndjek situatën e tij dhe mund të bëjë një lëvizje për të afruar. Në rast transferimi, kjo do të ishte eksperienca e tretë e Kumbullës në Spanjë, pas huazimeve te Espanyoli dhe Mallorca. Ndërkohë Roma po kërkon përforcime në mbrojtje, me drejtuesit që po vlerësojnë disa alternativa për sezonin e ri. Për Kumbullën, prioritet mbetet gjetja e një skuadre ku mund të ketë më shumë hapësira dhe vazhdimsi, edhe pse dëshira e tij ka qenë e vazhdueshme për të qëndruar në kampionatin italian, me Romën. Kedi Bare është drejt transferimit të Cadiz në La Liga 2. Me këtë rast po merret pikërisht ish presidenti i klubit, Manuel Vizcaino, i cili po negocion me përfaqësuesit e Barës. Mesfushori harruar nga kombëtarja ka mbetur si okazion në merkaton e verës. Bare është i lirë, ndërsa shkak për ndërprerjen e kontratës u bë rënja nga kategoria e Real Zaragozës dhe dëmtimet. 28 vjeçari i lindur në Fier duke se do të mbetet në Spanjë, aty ku ndodhet që prej dhjetorit të vitit 2013, kur Atletico Madrid e mori në akademi. Armando Broja nuk ishte i përjashtuar dje nga skuadra, ndërsa Burnley luajti miqësore me Ajaxin. Kjo ishte pikpyetja e madhe pasi sulmuesi i kombëtares nuk u pa në listë dhe më parë nuk ishte raportuar për dëmtim. Në fakt, rezulton të jetë sërish dëmtimi që e mban jashtë fushës së blertë. Trajneri i ri i Burnleyt ka sqaruar situatën pas humbjes 2-1 në Holand, ndërsa duket e pabesueshme se sa po penalizohet Broja nga dëmtimet. Niki Hajen shtoi se Broja do të qëndrojë jashtë për disa javë. Broja ka një dëmtim të lehtë, ndaj do të mungojë për disa javë, u shpreh shkurtimisht tekniku belg. Emri i 24 vjeçarit ndërkohë qarkullon në Serie A. Kujtojmë se te Burnley e lidh një kontratë e vlefshme deri në vitin 2030, dhe nëse largohet me shumë gjasa do të jetë si huazim. Ernest Muçi është ylli që po tërheq vëmendjen gjatë fazës përgatitore të Trabzonsporit. Taka Gazete, që është pranë klubit turk, i kushton një artikull pikërisht Muçit. Ritmi i lartë dhe performanca në Austri ku po zhvillohet faza përgatitore kanë bërë që të tërheq vëmendjen e trajnerit Fatih Teke, dhe pse do të ketë rivalitet në fazën ofensive, numri 10 nuk do të diskutojë vendin e tij nëse qëndron. Për Muçin kanë qarkulluar disa skuadra deri tani. Bëhet fjalë për kampionatet kryesore të Europës, si Itali, Gjermani dhe Angli. Sot ndërkohë u luajt miqësoria me Frankfurtin, që u fitua me rezultatin 0-3 nga klubi gjerman. Muçi ishte pjesë e lojtarëve që u aktivizuan sapo filloi pjesa e dytë. Peripecitë e Armando Brojës tek Burnley nuk kanë fund. Sulmuesi i kombëtares shqiptare ndonse mori zemër në 2 miqësoret e fundit përballë skuadrave amerikane ku ju dha hapësirë, këtë radhë është zhdukur sërish. Bëhet fjalë për testin e radhës miqësor që Burnley zhvilloi përballë Ajax, sfidë kjo e humbur me rezultatin 2-1.
Në këtë përballje, Broja nuk rezultoi as i pranishëm në stol, duke dhënë idenë se trajneri i ri i skuadrës, Niki Hejen, ka dyshime për Shkodranin. Sa i përket sferës së Mercatos, për 24 vjeçarin ekzistojnë interesime në kampionatin italian, pra në Serie A, me Cagliarin, që ka mbajtur më shumë kontakte me përfaqësuesit e lojtarit, por pa patur diçka konkrete mes palëve. Tim Civegja ka tundur rjetën në ndeshjen e parë me Karlsruher. Mes fushori shqiptar gjeti golin ndaj Interit në miqësore, ndërsa regjistroi minuta e 50. Civegja përfitoi nga një pastim në zonë dhe i dërgoi topin me lehtësi në rjet. Kështu u zhbllokua edhe rezultati, 1-0, duke kaluar Karlsruherin në avantazh. Kujtojmë se Civegja ishte pjesë e moshave të Gjermanisë. 24 vjeçari kaloi më pas te Shqipëria, ndërsa asnjëherë nuk është ftuar nga ekipi i parë. Gjatë gjithë karrierës së tij, ka luajtur vetëm në Gjermani.